Kryesuesi i listës së deputetëve të qarkut të Korçës, Niko Peleshi, ka vjuar turin e digjesave publike në njësinë administrative të Vithkuqit. Në këtë takim, Peleshi theksoi rëndësinë e këtyre digjesave, të cilat do të adresojnë dhe punët dhe prioritetet e qeverisë ardhshme. Ai u shpreh se me anë të këtyre takimeve, ata do të bëjnë bashkë qeverisjen me banorët. Këtu në Vithkuq, rezultati ishte nga më të mirët, krahasuar me të gjithë njësitë administrative të qarkut dhe unë ju falenderoj posaçërisht. Pas kush nuk mund t'i di më mirë problemet e Vithkuqit, të njësis, apo të gjithë Shqipërisë, se sa vetë banorët të cilët përballen çdo ditë me to. Ndaj, ajo që Kryeministri Rama thot e quan bashkëqeverisja me qytetarët, apo koalicioni me qytetarët në të zgjedhje, është pikërisht kjo që ne po fillojmë sot këtu në Vithkuq. Pra ashtu si që bën bashkia, për buxhetin e vetë, kështu jemi të vendosur ta bëjmë edhe ne, si trup deputetësh, si qeveri e Shqipërisë, në bashkëbisedim me banorët në gjithë Shqipërinë. Kjo që po ndodh nuk është thjesht një iniciativë e imja personale, e Sotiraqit, apo e deputetëve të qarkut të Korçës, kjo është një iniciativë kombëtare, e iniciuar nga kryetari i partisë edhe kryeministri Edi Rama, dhe nuk është vetëm sa për të bërë një gjë ndryshe nga e kaluara, por është një punë që do të vazhdojë gjatë gjithë mandatit. Banorët e Vithkuqit gjatë takimit parashtruan disa kërkesa për nevojat më emergjente të tyre, siç ishin sigurimi ujit të pishëm dhe ndërhyrjeve në infrastrukturë, si dhe punësimi në administrat apo në shërbimin mjekësor të banorëve të kësaj njësie. Këtu në ne ka kuadra, që kanë mbaruar shkollën e lartë, shkollën e mesme. Përse të vinë nga qyteti kuadrat? Duke ditë që këtu ka vajza e nuse që ka mundësi të futen punë, si efemerie, si arsime, si në ka shumë kuadra. Rruga është prishur, zbërë mos më keqë, kur tani që kemi dhe kohën që po vaditim, bëhen gropa kështu që bëhet e vështirë dhe rrugkalimi dhe punimet e gjitha. Nuk kemi ujë, është turp, Vithkuqi, mban tre centrale, punojnë me ujën e pishëm edhe ujë vetën Berat, vadit Beratësi me ujën e pishëm. Në takimin me banorët e kësaj njësie administrative, Peleshi ka qenë shoqëruar dhe nga kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotiraq Filo.